Jeta është plot surpriza. Asnjëherë nuk e kisha menduar veten në televizion. Dhe aq më tepër në një program të kësaj natyre. Por, siç duket, rënjet më thirrën. Dhe më thirrën për misionin më të rëndësishëm të jetës. Të gjej dashurin në vendlindjen time. Kam lindur në Tiranë dhe jam larguar në moshën 8 vjeçare për Gjermani, ku jetoj mbi 20 vjet tani. Sa e mirë. Kam bërë cheesecake. Se e di që e hapi e di shef. Sa e mirë ka qenë fëmija i parë, ka qenë gjithmonë njëri që ka dashur të jetë i pavarur. Dëshira e nënës është zgjej një vajzë të mirë, se moshën e ka tani. Po, shqiptare shumë mirë, megjithëse ne jemi shqiptar, kështu që do ishte shumë mirë. Edhe se banoj vetëm, mamaja vjen, më përgatit dhe më ndihmon me valizhe. Po, megjithatë, dëshiroj të gjej tashti nusen, dhe ndoshta ja bën ajo tani valizhen më mirë se mamaja, që nuk më merr mendja. Jam diplomuar për financë dhe kam pasur gjithmonë dëshirë që të kem biznesin tim. Prej vitesh të rrjetoj një rrjet restorantesh italiane në Gjermani. Moteli që më ka frymzuar ka qenë babai. Pasajmirin nuk jam si bab e birë, por jemi si dy shokë. Por duaj që faktin për visionin që do shkoj, a i tjeti qetë, sepse këtu dhe të fytu të kryet, dhe i dhe të rrje ha dhe të koncentrojët në gjedhin e ti. Sa i mirë nuk do të kthehet vetëm, unë kështu e mendoj. Futbolli ka qenë ëndra më e madhe që kam pasur si fëmijë. Kam luajtur për disa ekipe në Gjermani, si Mannheimi, Stuttgarti. Por emocionet më të mëdha e kam pasur kur kam luajtur me ekipin e Tiranës. Në fillim nuk isha shumë dakord që Sajmiri të merrte pjesë në këtë program, nga që kemi qenë gjithmonë shumë të lidhur, edhe nuk ka qenë ndonjëherë kaq kohë të gjatë larg nga familja. Tani që mori këtë vendim, unë e mbështes deri në fund, edhe i uroj shumë sukses. Edhe për gocat kam një porosi, ma keni kujdes vllajën. Vajzat që kërkoj nuk duhet të thjesht vetëm e bukur, por të ketë stil, të jetë një lady. Nuk kam preferenca të jetë bjonda apo bruna, por rëndësi ka që të ketë diçka të veçantë, të jetë tërheqëse. Karakteri për mua është shumë i rëndësishëm. Më pëlqen njerëz që janë të drejtë dhe të thonë gjërat në sy, siç që mendojnë. Për njeriun që dua, jam gati të bëj gjithçka.